إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، وليزتن درشم في لمش فلم درم الله عز وجل إتلي نندروي ذنا سجوذي بريشم كريي سبت دي كنا منصوي تشندروي من نيوان چكا چندرو بين أميري صلى الله عليه وسلم من نيوان چه الله عز وجل نكد ون i përfundoj nimetet dhe begatit e ti ndaj robët e ti. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, si që transmitohen nga Wahab ibn Munabbah, kur një qifut e pyti dhe i tha Omer ibn Khattabit, tha o Omer, dek ju musliman, ju ka zbrit një ajet në Kur'anin famëlar të juaj, si kur që neve qifutve në ki zbrit aj ajet, ne atë dit do të kishim bo dit feste. E pyti Omer ibn Khattabi radiallahu an ka qifutin dhe i tha, cilin ajet e ke për qëllim? Tha jeti që Allahu azze wa gjell ka thon, el jaume akmeltu lekum dinekum wa atmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum l'islam e dina. Që Allahu azze wa gjell thot në këtë ajet, el jaume akmeltu lekum dinekum, sot e kam përmbyll dhe e kam plotsu dinin tuaj, wa atmemtu alejkum ni'meti dhe begatit e mia, nda jush i kam plotsu dhe fen islame, e kam zgjell fe të pranuar të këmon. Omer ibn Khattabi radiallahu an, thë wallahi, e di ki ajet ku ka zbrit, dhe si ka qenë pe nga meri sallallahu alaihi sallam, kër i ka zbrit kja jeti, kja jet ka zbrit në ditën e Arafatit, pas namazit të i këndis, ku për nga meri sallallahu alaihi sallam, ishte hi për në deve, pra kja jet që Allahu azze o gjell, në rëfen dhe në tregon se i ka përfundu, dhe i ka përmbil një metët dhe begatit e ti ka zbrit, ditën e gjuma dhe ditën e Arafatit, pra Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, jo që një dit feste po, fa kjo dit ashtë dit madhështore të këne musliman, dit feste dhe gëzimim, dit falje që Allahu Azze o Gjell dëshiron që ti fal robët e ti. Thot Allahu Azze o Gjell, juridu Allahu e jetu be alejkum, pra Allahu Azze o Gjell dëshiron që robët e ti të pastrohen prej mëkateve, Allahu Azze o Gjell dëshiron që robët e ti ta fitojnë gjennetin e Allahut azze o gjell. Për këtë arsye dhe nimetet dhe begatit e shumëta të një pas njëshme vijon prej anës Allahut azze o gjell. Ko pasi që përfundum Ramazanin, ko Allahu azze o gjell i lirën rupët e ti nga zjarmi gjenemit, Allahu azze o gjell nimetet dhe begatit e ti vazhdon për rupë që dëshirojnë gjennetin e Allahut dhe që dëshirojnë të shpëtojnë prej zjarmi gjenemit. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, nuk ka dit që Allahu azze o gjell liron rob prej zjarmi gjenemit,
mashum se ditën e Arafatit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutja më e mirë që e kam bën unë dhe pejgamber që kanë qenë para meje, është la ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahu al-mulk wa lahu al-hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili thot një herë la ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahu al-mulk wa lahu al-hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Çfarë shpërblimi ka te Allahu azza wa jall? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpërblimi për ta është sikur me liru një rob prej fëmijëve të Ismailit alayhis salam. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai çeli sapaku në ditë thot la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulk wa lahu al-hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Një qen erë e ka shpërblimi prej anës Allahu azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai çeli thot një qen erë sapaku në ditë e ka shpërblimin te Allahu azza wa jall, se kul miri liru dhe të rob që kanë qenë të robruar dhe i liron për Allahu azza wa jall, i shkruan 100 sevape, pastrohet prej 100 mëkateve, dhe tanë ditën është i rujtor dhe është i fortifikuar prej anës e shejtanit. Pra lutja më e preferuar që duhet të thuhet në ditën e Arafatit është la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulk wa lahu al-hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është një ditë që Allahu azza wa jall na mundsoi që ta përjetojmë, dhe Allahu azza wa jall në këtë ditë mburret dhe krenohet me robët e tij pranë melekëve dhe i thotë: ja melaiketi, o ju melekët e mi, ja pra këta janë robët e mi, të plunosur, të raskapitur, të lodhur, kanë dalë në këtë vend, valë, përse qëndrojnë në këtë vend, a nuk janë këto robët e mi të cilët kanë dalë në këtë vend, dhe kërkojnë prej Allahu azza wa jall që ti liron prej zjarmit të gjenemit, që ti shpëton prej dënimit tim. Thotë Allahu azza wa jall, valë, a e kanë pa dënimin tim, a e kanë pa zjarmin tim? Melekët i përgjigjen Allahu azza wa jall dhe thonë: jo, o Zot, nuk e kanë pa dënimin tanë. Thotë Allahu azza wa jall, valë, si që ka kishin pa, si kur që ta kishin pa dënimin tim. Pasaj Allahu azza wa jall, valë, qka shpresojnë dhe qka dëshirojnë prej ne? A nuk është e vërtet që këta e dëshirojnë rahmetin tim, edhe pse se kanë pa rahmetin tim? Erdhën di njerëz të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga ansarët dhe e pyetën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: ja Rasulullah, çfarë shpërblimi ka haxhiu që e nis rrugën e haxhit? O përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, haxhi lirë para të bëj asaj dite që marrin rrugën për në haxh, për të qenë misafir të Allahut azza wa jall, për çdo hap që e qesin Allahu azza wa jall i pastron prej mëkateve dhe i shpërblen me shpërblime të mira. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur këta të kishin pasën gjuna dhe mëkate sa kuralecët e një kodrës, apo sa pikët e shiut, apo sa ditët e dunjas, Allahu azza wa jall do t'i pastron dhe do t'i lan prej gjunave. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa gjuaj që e kurve mos pit çfarë shpërblimi ka pregatit Allahu azza wa jall për ato që i gjuajnë gurt. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa sa i përket qethjes së flokëve për çdo çime që e qethin, Allahu azza wa jall i pastron prej mëkateve dhe i shkruan sevape. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush ban tawaf 7 herë në Kabe, tha për çdo hap që e qet, Allahu azza wa jall i ngrit shkallë të larta në xhennet, i pastron prej mëkateve dhe i shkruan sevape. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse 7 herë rrotullohen në Kabe, tha dalin prej gabimeve,
të shlirë prej gabime si kur ditën kur kanë arë në këtë dënja. Pra Allah i dashër musliman, Allah u azdhe wa qel prej mirësive të shumëta, na i mundsoj që të jemi misafir të Allah u azdhe wa qel. A ka ndër më të madhe se me qenë misafir i Allah u azdhe wa qel? A ka ndër më të madhe se me qëndru me një vend që Allah u azdhe wa qel mburët me ato që qëndrojnë dhe luten pranë Allahut azze wa gjell? Pra ne lusim Allahun azze wa gjell që këtë pjesë të ditës na mundëson që ta shfrytëzojmë maksimalisht në atë mënirë si që ka shfrytëzu dhe ka preferu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vepra ma e preferuar është në këtë ditë që ne ti bojmë dua Allahut azze wa gjell të plunosur, të raskapitur, të modestuar pran Allahu azza wa jall. Thot Allahu azza wa jall në Kurani Kerim: ja ju e nas, entumul fukarau ila Allah, wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid. O ju njerëz, ju jeni të varfër për Allahun azza wa jall, ju e keni nevojë për Allahun azza wa jall. Allahu është pasanik dhe i falemdëruar. Pra Allahu azza wa jall nuk ka nevojë për falemdrimet tona, po ne jemi që kemi nevojë për Allahun ton. Laj dashër musliman, dhe nëse këtë dit nuk lirohet prej zjarëmi gjenemit, dhe nëse në këtë dit nuk bajtosh me Allahun tanë, dhe nëse në këtë dit nuk të falen gjunat, val, cilët janë ato dit që i pret, që Allahu azze o gjell me të pasru prej gjunave dhe mëkateve, cilët dit i pret, që Allahu azze o gjell me të leru, qafën tonë nga zjarëmi gjenemit. Për këtë arsye, shfrytëzoj e kohën maksimalisht në dua. Ibrahim ibn Edhemi kaloi pranë një tregut të Basras dhe i pyetën ata dhe i thanë: ja Ibrahim, përse ne po bëjmë dua? Lutjet tona po ja drejtojmë Allahut, e Allahu azze wa jell nuk po na i pranon lutjet. O përgjigj Ibrahim ibn Edhemi dhe tha: nga se zemrët e juaja kanë vdekë. Atëre pytën Ibrahim ibn Edhemin dhe i than: si kanë vdek zemrët tona, cilët janë shkaqet që i kanë bo zemrët tona të vdesin? Tha: i kanë bo dhe të sende. E para prej atinve, ariftumullah felem të eddu haqqa, e keni njoftë Allahun dhe nuk ja keni dhon hakun Allahu azza wa jall. Wa qara'tumul Quran felem të amelu bih, dhe e lexuat fjalën e Allahut, e lexuat Kurani Kerimin, mirë po nuk vepruat me ta. Wa zaamtum mahabbata rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu. Preferuat, pretenduat se e doni pejgamberin Allahut, mirë po e braktisët dhe e lat sunetin e pejgamberit Allahut. Wa qultum innal jannata haqq wa lam ta'malu laha. Dhe besuat që gjenneti është hak. Me gjitha ta nuk vepruat për gjennetin Allahut, dhe gjithashtu në besuat se zjarëmi është hak. Me gjitha ta nuk hikët prej asaj. Wa raftumul hak, wa të rëktumuh, dhe njoftët të vërtetën dhe latë pas dorem, dhe njoftuat të pavërtetën dhe njekët atë. Pasaj thot Ibrahimit ibn Edhemi: wa kultum inna shëjtane aduon, dhe pretenduat dhe thatë se shëjtani ash armiku jon. Me gjitha ta nuk e murët armik, po e murët mik. Wa dëfëmtum me utekum, dhe i vorësët me duar të juaj të vdekurit. Me gjitha ta nuk murët mësim prej tyre. Wa keltum njëmet Allah, wa lem të eddu shukraha, dhe ju jeni ato që i shfrytëzuat, i përjetuat, i ngranët nimetet e Allahut, të mirët e Allahut, harruat që ta falemdroni ata dhe umurët me gabimet dhe gjunat e të qerve, dhe i harruat gjunat e juaja, si po doni që luqet dhe duat e juaja të pranohen të Allahu azza wa jall. Pra vlezër të ndeshëm musliman, këto janë qastet finale që kemi dalë për Allahut azza wa jall,
që i përndojmë ditën e rinjalljes për Allahu Azza wa Jall. Pra konsideroje se kemi dal për Allahu Azza wa Jall. Dhe si që shifni se qdo sen prej dunjas e kemi lon pas shpine. Pra të Allahu Azza wa Jall nuk të sjell dobi dunjaja, nuk të sjell dobi pasuria, nuk të sjellin dobi fëmijët e tu. Të Allahu Azza wa Jall të sjell dobi zemra shëndosh, të dilsht për Allahut Azza wa Jall me zemër të gjallë dhe të shëndosh. Pra bëndohu të Allahu Azza wa Jall, dhe nëse din problemen zemrën tone, kërkoj për Allahut Azza wa Jall që Allahu të rinqallë zemrën tone, që të bajtohet Allahu me ti, që ditën kur dalmi për Allahut Azza wa Jall në këtë for, dalmi për Allahut Azza wa Jall, dhe në ferikun fil gjenneti wa ferikun fil sahir, në ditë, ka vetëm di rrugë, një rrugë për gjennetin Allahut, një rrugë për në zjarëmin Allahut, pra bëndonu Allahut sinqerisht, shfrytëzoni këto qaste, maksimalisht, shtrinë dorën e pajtimit, pa Allahut Azza wa Jall, kujtoni dhe kërkoni falje, nga se Allahut Azza wa Jall falë sot, deri sa shejtani nuk është pa, maj nënshmuar, maj përbus se këtë ditë, lutja duaja, është arma më e fuqishme, dirë të Allahut Azza wa Jall janë të hapura, arove vllai dashër musliman, se kush është që e shpëtoi Ademin a.s. pas gabimit, a nuk është lutja dhe duaja, pasi që e drejtoj Allahut dhe i tha, Rabbana, dhalemna enfusena, wa in lem të gfirlena, wa të rhamna, lenekunenne min el khasirin, o Zotion, e jena ato që i kemi bo për drejtësive të stonë, nëse nuk në falë, nëse nuk në mashiron, në ditën e rinjalljes, do të jemi prej të humbërve. Laj dashër musliman, po që shpëtoj Ibrahimin a.s. prej zjarëmit, a nuk ishte luqe e ti që aboni Allah, dhe i tha, hasbun Allah, o një me luakil, Allahu në mjafton dhe s'ka mba shtetës më të mirë se Allahu Azza wa Jall. Kush e shpëtoj Nuhin a.s. a nuk është lutja e ti që e drejtoj Allah dhe i tha inni maglubun fantasir, tha o Zotim jam, une jam robi dop dhe ti e aj që më ndimon dhe Allah Azza wa Jall e ndimoj. Kush e përqit Junusit a.s. a nuk është lutja e ti që e tha ja drejtoj Allah Azza wa Jall dhe i tha la ilahe illa en subhanak, inni kuntu min e dhalimin. Pra ti e o sot, i veçmi që meriton adhurimin, vërtet, une isha njeri i padrej, gjithashtu Allahu Azza wa Jall, gjithë për nga merve ju përqit, kër i drejtuan luqet e tire, drejt Allahu Azza wa Jall, gjithashtu Allahu Azza wa Jall, mbrojti i sajn dhe nonën e ti Merjemen, përshkak duas dhe luqes, që e boni nana e Merjemës, dhe i tha Allahut Azza wa Jall, inni uidhukuma min e shejtoni rrajim, ne të kërkojmë brojqe, i kërkojmë brojqe për Merjemin, dhe pasarësit e Merjemit nga shejtoni malkuar, pra luqja është arma, ma e fuqishme dhe është ibadet, Allahut Azza wa Jall në tharet dhe thot, u dhoni, este gjiblekum, pra më kërkoni luqje, më lutëni mu, une jam që ju përgjigjem. Pra Duheb ibni Munebbehi tha Allahu Azza wa Jall, o metin e pejgamberit Allahut e ka dalu dhe e ka vequ me tre veqori që nuk ja ka dhuru veç pejgamberve të Allahut, pejgamberve të më parshëm. Allahu Azza wa Jall i ka thonë, më u lutë mu, une të përgjigjem ty. Ndësa u metit për nga merit Allahut i ka thonë, o doni, este gjiblekum, kërkoni lutë që bani dua, une jam që ju përgjigjena ju. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall thëtë në Kuran i Kerim, o i dhe asele ke i badi anni, fe inni karib, nëse më pytin ropte mit për mu, nëse interesohen për mu, une jam afer tire, dhe une jam që ja prenoj luqet e tire. Pra Allah i dashër musliman, si së thashtë në fillim, luqja me preferuar ashtë
ثونسم لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لابن الله عز وجل الله تبرشين مرحمتنا تي تشبطن بريزيار متتي تاروى بسي من توي ذي غريتني دور نسي باني دعا نسي پيغمبر الله ka bon të a në Arafat dhe i ka ngrit tur dhe ka thonë për nga meri Allah, Allah azdo a qelë tërprot prej robëve të ti nëse i ngritin tur që Allah që a këthen bosh tur të tire. Fodhejl ibn Iyad ditën Arafatit i pa robë të ti duke i lutë Allah, duke qajt pranë Allah azdo a qelë dhe tha Fodhejl ibn Iyad qka me ndonim, tha nëse do të kishin qëndru disa njerës të varfër, disa fukara, pra një të dere të një mbretit, dhe qdo një oni prej atyre, karkon prej mbretit vetëm një dinar dhe një dërhem. Mbreti bujar, ajo kishton atyre ka një dërhem dhe një dinar, jo për gjigjen Fodhejl ibn Iyadit, s'ka dishim se Allahu Azza wa Jall ja kishton, tha Allahu Azza wa Jall ashtë ma bujar, se një mbret i dunjas, pra kërkoni prej Allahu të mirat e dunjas dhe ahiretit, nga se Allahu ka premtu dhe Allahu nuk e thet premtimin e ti. Transmeton Esmaju, tregon nga një Arabi, i cili ju lut fort Allahu ditën e Arafatit, dhe para prerëndimit të dilit, i tha Allahu të zëgjel, o Zoti i madh, nëse tis me ke pranu i badetet e mija, lodhet dhe dhraskapiqet e mija, nëse tis me ki pranu së paku, o Zoti madh, mos më shkmang nga shpërmblimi i musibetit të një musibet gjiut që e godit. A ka musibet më të madh se mu lodh dhe mu raskapit dhe me arë në këtë vend pastaj mu këthi në shtëpi, sikur që kemi arë. Lusim Allahun azze o qëllë që Allahut në banë të haqin e pranuar, nga se haqi pranuar nuk ka shpërblim ma meritor se sa qenneqin Allahut azze o qel. Pra mos e harxoni kohen në thane thashmje dhe biseda, po lutje Allahut sinqerir derin përëndimin e dilit që Allahut azze o qel në shiqon sa paku një qas në këtë në vend me sinin e rahmetit dhe të në mëshiron. Allahut azze o qel ju shpërblet për mundin dhe sabrin dhe luqet Allahu Azza wa Jall na i prenov. Wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin.